është çelur në Torino edicioni i 35 i Sallonit Ndërkombëtar të Librit, ku për herë të parë Shqipëria mban statusin e vendit mik. Përmes librit dhe autorëve shqiptar në organizimin më të madh kushtuar librit në italinë fqinje, është folur shqip. Ka qenë një pritje e gjatë, një brengë e bukur, siç thotë shkrimtari i madh Kadare, dhe nuk mund të mos pranonin ftesën për të qenë jo thjesht pjesëmarrës, por miq. Ishte një periudhë shumë e shkurtër për të përgatitur, por në të njëjtën kohë një mundësi shumë e madhe për ne, për të treguar Shqipërinë letrare. Salloni shqiptar u përurua në nisje të ceremonisë me pjesëmarrjen e kant autorit Ermal Meta. E ndërsa përmes një videoje përshëndetëse, i pranishëm në këtë event ishte edhe shkrimtari Ismail Kadare. Shqipëria është një shtet i vjetër evropian në shekullin 15. Ne këtë spara nuk e themi, nuk na i thonë as të tjerët. Shqipëria në shekullin 15 ishte vendi i rrallë evropian, i cili ka botuar botën e letërsi në gjuhën latine dhe shqipe, paralele. Këtë ne kemi haruar, po duhet të rikthejmë dalgadal, të bëjmë të drejtshëm për të, të jemi të krenar për këtë gjë. Salloni shqiptar, i frymëzuar nga një prej veprave të shkrimtarit ton të madh Ismail Kadare, Kronik në Gur, e projektuar nga arkitektja Matilda Pando dhe artisti Ergys Krisiko, do të mbahet deri në 22 maj.